8 persona antar të një grupi kriminal të trafikut të klandestinve janë kapur nga policia e Elbasanit në kuadër të një operacioni për evidentimin e individve që transportojnë emigrantë të palishëm. Grupi kriminal ku bënde pjesë edhe një shtetas turk dhe pronte në kufirin e gjelbër Greqi-Shqipëri edhe Shqipëri-Malizi për kalimin e klandestinve që vinin nga Siria, Turqia dhe Iraku, drejt vendeve të bashkimit e Europian. Detajet e operacionit u bën publike nga drejtori policisë e Elbasanit. Si pas informacioneve, klandestinët paguanin shumat konsiderueshme eurosh tek organizatori i këti trafiku. Në kuadër të këti operacioni janë sekuestruar në cilësin e provave materiale, celular, vlera monetare, si dhe automjete me cilët realizonin aktivitetin kriminal. Evidentimi i rasteve të transportit e emigrantëve të palishëm në vendin tonë, po favorizohet nga patrullimi efektive të policisë Frontex, si pas drejtorit të departamentit për kufirin dhe emigracionin Eduard Merkaj, në një prononcim për RTVE ora nga intervistimi i klandestinëve të kapur në kufirin me Greqinë, kanë dalë në dritë informacione dhe lidhje të grupeve kriminale shqiptare dhe të huaja. Kanë dalë lidhje dhe persona të dyshuar shqiptar, por jo vetëm, dhe nga vendet të tjera, të cilët në mënyrë të drejtë për drejtë ose në mënyrë të ndërthorë, ndonjëherë dhe pa bashkëpunuar me njëri tjetrin, por edhe duke bashkëpunuar me njëri tjetrin, merren me kontrabandimin e emigrantëve të palishëm. Policia e Frontex po patrullon kufirin e gjelbër me Greqinë prej 22 majit, ku deri tani janë kapur mbi 300 emigrantë palishëm, të cilët kanë tentuar të futen në vendin tonë.